Por shkëndet gjithë me në ordës, sot për lujna hoë, ijo. Hule, ijo. Shkëndet të ngunë sonë që shtë, Hule, ijo, për ndrej karakterin. Unë më më ndru, plët karaktera kam. Si janë dhe të furtë Loranta. E di, visë më shë me morë. Por shëndetja shukë, janë mu, Lorente. Mu, bloku telefonit, kaj? Që të sonë? Të sonë për më të kaj? Këtë me mu e fëtërejt, Më qatë ato s'kino atë tjerë. Video i ka bërë në nërë. E në më thëmë, u a video këtë. Mire më në s'kino në gjalbërt. Mire anë i së blejër. O, që të mapë që më dërë shumë zemra. Sa po me prit 10 minuta. Që a gjojnë këtave si majmuna. Në hangër që të pishka qeni. What the fuck, që në ka tuk djemi ka shtjetën barë që. Që kjo? Mut. Ta dhiv shajetën rëbukti mutet. Ua mos mi presh dërtej e sot. Igor. What the fuck? Ku e shkriti? Këte, apo këte në birë? Os më nga mi hongru këtu. Shut the fuck. E sot i je? I trejte. Ska sot shumë. Aaaa, që të vo, unë në koni pore. Shut the fuck, ruja. Që të ko shumë. Qaj koni dyte, what the fuck. Anë që të më koni pori, hani këta, hani këta. Kjo është i dyti! Normal që është i dyti. Dijam. So i kite o bu dog? Ko ma pak se kjo që më pësaj vëgjë li e mën? Shkon të vëgjë. Shiiiit! Ish më përdo. E poj t'i djam që s'më në... S'po mërë të më më hëngërë. Kjo ka shiit o bubur. O shët të fuck! Ish më bëfe! O shët të fuck! Qoki, bre. O shët të fuck! Qoki. Ajde. Bën një subscribe. Mu, ja ti. Ua i shdu ka kirrat, more. Ua da ti, që e kuna mi luft edhe mu bën, ha? Ja krytja, ha? Rebuti, e. Anë që ako, më të më bën? Këtë javë shumë. E di. Hani qëta, hani qëta, hani. O, sa s'kirrat, oho. Hani që ti hangë. Ua i hongri krejtë, e më të jënë këta djemë. Të më të jënë. Së mura është në dërte i së nga hongë. Mune, more. A, kjera. E hongëra, pës. Shirë jëtë së të pohti të thonë kjera, kjera, kjera. Kjera, kjera. Qej ho, pi ho. Kam pi hanë. Qej atarë, së përë. Ku shukë në bë. I pështi. I pështi kjo. E kipa. Ane, ane. Shte në mërë telefon në rrëmë, pa kesh vatari. Iga. Pikë jo, që ki thore fërët. Ule, ijo. Qa pak më fi një gjem. Ja bëjt në shkëlajnë. Në vjus, paske vjus e që shkëlajte. Ja bëjt me... O djab. A ma kene po ato prejnkën, nësë ma kene po bërë në shumë like bërë mani. Odem kazan plirash. Osë mi ha, mësë mi ha senet ati i fshajetër. Osa senet i ka hongër kjo motherfucker. Motherfucker! Dje, vesh pak më rritën, deli pone. Ma i bërë. Unë i katër të ta dhiv shajetën. Qërë, i parim, i parim, fëka. Parim, E hongra një unë i djemë? Smak që i këtë të shukë.
Takskjul, søs, takskjul. Blir man en grupp? Kto ma kështu gjë kështu? Ua pas ka nxon tuta njonin. O qa ku njejt Florent, o qa ku njejt, o qa ku njejt. Ra hongra njonin. Që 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 qërë buta po hondjem. E nartë, ti, ki që ta dhët me hongër? Rëbuti. Gëtë, gëtë, gëtë. Hajde rëbut. Po shumë kom. Sere, djem kom. Ti kësha po, të në qëto isha gëzu. Që doli i pare. I pare vis jem. Ku, djem, që sa sërët më mi hongër? Gafi, që ki që? O, djem, s'ka shumë, të adikë është më marrit. O, djem, po sërët u ka ndohë që qënë, qënë. Po, kërët, Florent. Florent, që mi kërët? Ja, dhe kërët, që kërët. Florent, që mi kërët e mi, ja. O, Florent, o, Florent, që mësë i madhjem? O, mu ka bloku! Po ta dhifsha telefonin. Po ta dhifsha telefonin. Ko shpo thirë një? Mishpak shumë. Mishpak. Që do të jetë? Mishpak. Ane. Djem. Vyqe kejqe. Që ko rëkthym. Më ka thirë një shoki jem. E ko emrin L2 Dijan e ko emrin. Koran. Me s'ngjeru më thirëm. Dhe me prit nga pas 4 kila i këmën. Së? 4 njërës. 4 Po djem një nga blok ku krej me mutra ka la blok. S'kina ti sharina të zullak. Shka thonë e ndriti. What the fuck? Djem se mal. Djem që të kjo që kjo luj e kry videon. Se s'kina shumë kjo djem. E nërë. U bajsot. Unë përru këtë luj. O, hajde robot, robot, këci, këci, këci. Hajde, qëto, hajde. Bërduk, o, karo. Karo, si, kre, qëto mi hongre, imaginon. I mon, qërë. O, djem, o, djem, o, djem, u ngivon, u ngivon. Së më ngija lodh, djem. Së i kjo e marë. Pas qini mi. Qini mi. O, të këpa në iso. Qërë. What the fuck? Fuck! Fandër ti, sot mloja, e ka thyrë rekordin! Bo të rrur kjo është! Unë të 50 jam i furë! Dhe kësha bot këto i shangzu! E kësha bot... Ti shekon ti i mirë se... 6 sekunda gjem, 5! Gjem a mërmërë në shkabit që kjo video bënë like, share, comment... Edhe... Ka shok që kjo. Edhe shkri në video të tira. Tung tung.